nuk kam qenë ndër ata student dhe më pas edhe aktor që kam marrë që në fillim vlerësimin maksimal, por kjo ka ardhur në formë graduale. Në vitin e parë jam vlerësuar në të dy lëndë profesionale, më kujtohet me 6, e pastaj në vitin e dytë pata një ngritje prej 2 notash në 8. Me mbylljen e fakultetit kam dalë me notat maksimale, me notën 10. Më vonë, nga role më të vogla kanë ardhur aktivizimi dhe propozimet e regjisorëve për role më potent, më kryesor, me ngarkesa emocionale të një niveli standardi tjetër. Tradita e familjeve të prindeve të mi, të imeti dhe si më mëja nuk ka lidhe me artin. Ajo që ka vjen më pas, imat dhe imëma, Gjavit Gjepa dhe Margarita Gjepa janë njoftur të dy në teatrin e stradës, teatrin e qytetrit të Tiranës. Ai si këngëtar, e imëma fillimisht si recituese, si anonçuese, e më pas pasaj ka vazhdu jetën e saj në teatrin kombëtar. Asnjëherë nuk e kam pas mendimin, të them të drejtin, që tek një gjoja këtë fëmi arti, pa tjetër duhet fëmija që boron nga njerës të arti, duhet pa tjetër të dali i aftë, i sakt dhe me karierë të gjatë. Tek unë, kjo gjë është futur ndoshta nga prezenca në përmjet tyre në ambjendet e prova, në ambjendet e institucioneve, të shfaqeve, në mënyrë inkoshente, në mënyrë krejtësisht të natyrshme. Gjë e cila pastaj më vonë kam përshtypjen nxjerr kokë diku në vitin e tretë të gjimnazit, gjimnazi që ma staf aty dhe unë ku kam kryer studimet e mesme. Pra kjo dëshirë, kjo knejsi për të marrë me artin. Në gjimnazin ton vinin dy student akademisë arteve, Dega e Kulturës, në atë kohë, Alqi Bashnjaku dhe Sefer Pema, të cilët në kuadrin e teatrit të shkollës do të vinin dramën Cuca e Maleve. Ato ishin atë fazën e kërkimit të aktorëve dhe nëse duket të rastisht dikush i thotë që në vitin e tretë është dhe djali Filanës. Erdhëm takuan dhe insistuan që ti ngranohesh atë futesh edhe unë në këtë grup të teatrit. Më thënë drejtën fillim kisha një lloj stepje, një lloj ngurimi, por insistuan shumë dhe më në fund ma mbushën mendin. Kam luajtur në atë shfaqje rolin e banditit Gjet Leshi. Dhe më kujtohet që në Olimpiadën e teatrave që zhvillohesh midis shkollave, jam vlerësuar me medalje për interpretim të mirë. Një vit më pas, në matur, po me këtë grup u vu përsëri një vepër tjetër, ishte titullin Ajo mbeti një ëndër. Aty luaj një personazh të një profesori austriak. Edhe vepra u prit mirë dhe mbas këtyre dy eksperiencave kam përshtypjen që ky ka qenë çasti, momenti që u kristalizuar në kokën time një dëshirë për të vazhduar mërtej në konkursin për të hyrë në Akademinë e Arteve. Mbaj mend që edhe materialet për të hyrë në akademi i kam zgjedhur dhe i kam punuar po me dy regjisorët që vinin në shkollë, sepse u krijua një afërsi, një misi me ta. Në momentin që dolën listat, shoh që emri im nuk ekzistonte. Lidhe me tim e madh ishte me xhirimin në Divjak të Lushnjës me filmin Pylli i Lirisë. Ajo vjen urgjentisht nga shishi xhirimit dhe adresohet direkt në komitetin ekzekutiv ku merr një përgjigje realisht negative dhe mbas saj e adresoj ankesin e saj përsëri në komitet të partisë, ku në ato momente, në atë vit ishte sekretari parë, se tu është Manush Meftiu, atëherë antar i byrosë politike. Gjëgja jemi ishte dënuar me 9 vjet burg për agitacion dhe propagandë. Pra, ky njeri që drejtonte në atë kohë ishte i qartë për personin dhe për arsyet e dënimit ti, a i brenda një arsye njerëziliku, a mirësie, arriti u shpreh që nuk është e nevojshme që përgjigjet nipi për gabimet të xhaxhait vetë. U hap rruga për të shkuar, për të konkuruar ditën e fundit ku dhe mbyllesh konkursi. Dola fitus dhe kam kryer pastaj Akademinë e Arteve në vitet 1976-79. Me mbylljen e Akademisë së Arteve emërohem në Teatrin Kombëtar, viti stazhit. Jam bërë pjesë me një rol tek drama Tragjedia e fundit e Dejas e shkrimtarit Kiço Blushi dhe pak ditë mbas emërimit në teatr, 10 ditë kam hikur me
xhirime në fshatet e Florës me filmin e parë, Këshilltarët. Ti duhet jetosh të luftosh më mirë. Këtë e pleqëruam dhe vendosëm atje në Plevicë. Në keni kohë për mbledhje kur shkonin në varr. Të rrjedhën në varr kemi qenë. Me dënuar për zjarrin në rrbir. Dy aktivizimet e para në teatr dhe në film kanë qenë role pranueshme, jo krye role, jo angazhime. Kam qenë prezent në shumë shfaqe, por në pozicionin fare modest të figurantit. Ky fenomen ka ardhur krejtësisht nga bulzat më fillestare, më elementare të punë. Sergio është në gjipë, fendi. Po Gjermani gjithë të pipë, pasaj. Në të dy sferat, si në skenë, si në ekran, nuk po them nuk jam favorizuar, por nuk kam pas kolpon e me një hershme të një roli kryesor, të aktivizimit me regjizor të planit par, të karatit par. Si që kanë pas fatin, dhe këtu nuk ka asë gjithë keqe, kolegë të tjerë, si unë, më të ri se unë, apo dhe më të pjekur se unë në moshë. Në vitin 81, në vazhdim të këtyre aktivizimeve modeste që sa po thash, aktivizohem në dy role episodik, i pare në filmin Thesarit, regjizorit Moren Fejzo, dhe më pas në po e një role episodik në filmin Njeriu i Mirë të regjizorëve Kristaq Mitër dhe Ibrahim Muçot. Jo, punoj në Ministrinë e Tregtisë Jashtme. Kam mbaruar degën elektronikës. Mirë po, bën kaq kohë që kur më pa thënë kiqë për televizorin dhe sot në nesër s'po e gjeja që s'po e gjeja rastin. Roli i parë protagonist tek unë ka ardhur fare rastisht. Mbas dy javë xhirimeve, Çashku vendos të ndroj aktorin kryesor, më lë takim që të takoheshim në dark, të më shpjegonte gjithçka, duhet kishim së bashku parasysh për të hyrë që të nesmën në ditën e parë xhirimit, në episodin e parë të timin. Normal, me thënë të drejtën i befasuar, i hutuar, po pse jo dhe i kënaqur, deri në mazdite e kam lexuar skenarin dy herë. Takohemi në dark dhe mbasi u kryen të gjitha vendosja e grimit, kostumeve, dhe mbasi gjatë natës kam lexuar edhe për herë të tretë skenarin, direkt futem të nesmen në xhirim. Para një viti kam nisur një studim për teknologjinë e furrave, ju e dini. Desha ta çoj deri në fund. Mbase mund të jem edhe shkaqe të shpërthimit. Syzet në portretin e tim ti donte Çashku. Ishte kërkesë e regjizorit për t'i dhënë këtij si personazh kryesor, si thuash, një lloj prishje të portretit të këtij djali simpatik, këtij djali qyteti, për t'i dhënë një karakterin e një personazhi më në frontin e punës, më në shqetësimin e përditshëm të lodheve që bie puna. Nuk dish të them. Isha i sigurt. Po jani poshtë. Tek paketë. Portreti fizik i këndshëm, fotogjenia, absolutisht ndihmojnë. Kanë plusin e vetë në aktivizimin, në pjesëmarrjen, në, po themi, në fillimet e veta të një aktori. Por, kjo bukuria apo fotogjenia e portretit duhet shoqërohet pa tjetër në mënyrë të padiskutueshme me një gjë tepër kryesore që është ajo që thohet talenti, shoqëruar me shumë punë, pasion, me shumë përsosje të shijeve profesionale, pa të cilat kam bindjen që me vitet e punës, në qoftë se nuk do të jem prezente këto, bukuria, ana fotogjenike, kam përshtypjen që mbarin fund shpejt dhe aktori shkon drejt gjithmonë mos prezencës në punë. Po e kupton se ç'rrugë ke marrë? Çruk. Ato të karjeristit janë erur syt. Shoku Nikol, një baba nuk bisedon kështu me të birin. Ti në nësani e më kujton gjithmonë nënën time. Të gjitha nënat një soja. Mire the, se dhe jo i të shumë lullet. Kur të mbaroj lufta, do të viti martë sara e karafilesh. Personazhi im Korabi në këtë film është i futur brenda këtij filmi rrotull 97.7% të personazheve gra që ka ky film. Ky konceptim i pjesës së parë të rolit duhet të kontrastonte në gjithë konceptin që kishte regjizori Esat Mësliu me pjesën e dhimbshme të këtij personazhi në pjesën e dytë, ku si një militant i rezistencës atij i bëhet një atentat dhe vritet në rrugicat e qytetit Shkodrës, aty ku është xhiruar filmi,
dhe kontraston pra bukur me atë kortezhin e grave me të zeza që e mbajnë këtë si personazh në duar dhe me shoqëruar me atë muzikën e filmit, krijohet një pikë emocionale e këndshme. O njërës! Balta juaj! Le të pirë mi mua në është bërë më katë! Po qësë është më katë të tuash jetën! Po qësë është më katë, tu spolosh njerëzve të mirën dhe të keqen, atëherë më katori jam unë, kur kush tjetër? E palët e turpit le të bjerë mi mua. Personazhi i piktorit Andrea Selca në filmin Kohë e Largët, ishte e rol që u kërkua nga shumë aktorë, dhe më vërtet u bën shumë kinoprova, mas ja kam marrë atë personazh që nga momenti kur u krijua formatimi i grimit të personazhit, vendosja kostumeve, të gjitha këto element të fusin një kohë, siç ishte titulli Kohë e Largët, por që ishte edhe rreziku për t'u larguar nga koha, nga realizmi, nga ana konkrete e personazhit. Filloi një punë të menduarit për plastikën e rolit, për panelat ngjyra që do të përdoreshin në pikturën murale, gjithmonë duke e konceptuar me shkujdes vërtetësinë dhe realizmin e figurës, për të tentuar të shpëtohesh një lloj teatraliteti që ndoshta padashe mund ta impononte vetë ngjarja, vetë historiku në të cilën zhvillohesh filmi. Tu ku i vjen kuror çifteve. Ktu ku pagzohen fëmijët anë. Ktu ku nis dhe mbaron jeta besnikëve. Vërtetësia që si thuash ishte një kërkesë parsore konkretisht me këtë rol, që ishte ndër dy rolet e parë kryesorë që po më afrohesh, me thënë të drejtën u bë një lloj taksative profesionale të kun si në ekranin e kinemas, ashtu dhe në skenë e teatrit. Nga që në fillimet e mija i kam pasur t'i dua t'i vlerësoj të dyja sheshet e punës, të sheshin skenik dhe sheshin e gjirimit, njëkosisht kam menduar që realizmi dhe vërtetësia do të ndimojnë skena ekranin dhe ekrani skenën. Nuk kanë qenë kryesore, se sa është rol kryesor, apo roli dytë. Rëndësi ka që edhe roli dytë këtë pas strukturë, këtë pas thelbë brënda një vepre, dhe a roli parë, a roli dytë, për mendimin dhe shijen time gjithmonë ka qenë parsore që të udhëhiqen dhe të shkojnë brënda një shtrati të vërtet, një shtrati realist, dhe vetëm kjo të mos çedonte, mos të krijohej shqetësim brënda figurave që kanë pas. Pas filmit Kohë e Largët, ishte pozitive që merdi një mu afrua nga Ibrahim Muqa dhe Kristaq Mitro një skenari temës ditës, që më hodhi në një situatë tjetër, një temë dite, një temë që absolutisht është prezente edhe sot. I mbështetur në atë dramaturgjinë klasike midis treshes, dy meshkuj dhe një femër në mes. I mund t'i harrosh të gjithë ato gjëra. Unë kam më shumë se një vit jam përpjekur të t'i them. Nuk kam mundur. Më dukej sikur do të hyja midis teje dhe gon. Unë e kuptoj që e ke vështirë. Prandaj nuk dua të përgjigjesh sot. Arsen ka pasur dje, ka sot, do të ketë gjithmonë, sepse i tillë me sa duket është ndërtuar njeriu, e tërheq uni. Gjithmonë kam pasur dhe kam mendimin që ajo nuk është se ka në një erotizm çuditshëm, përveç se ka pak lodër, pak lodrim. Erotizmi në skenë ose në ekran, me që flasim për ekranin, nuk e ka zënafillën nga aktori ose nga regjizori, ka nga dramaturgjia. Varet se kush është më i rëndësishëm. Pse në rastin tonë kush është më i rëndësishëm? Ti. Unë jam përpjekur normalisht që në situatat të tilla të justifikoj sa më mirë situacionin dramatik, të justifikoj marrëdhënien, kohën, pavarësisht nga mundësitë që ka pas dje apo sot, sepse realisht po unë si aktor, mbas viteve 90, kam pas me rreth mbi 10 partnere momente të tilla në skenë teatrit apo dhe në ekran. Përse duhet çuditesh? Është një gjë që e kërkon marrëdhënia e dy personazheve në një X moment të caktuar në film apo në skenë. Dhe në qoftë se ajo e kërkon arsyeshëm, logjikshëm, duhet ekzekutohet dhe duhet kryhet patjetër nga qenia aktor. Gjuhën profesionale do ta quaja psikofiziku i aktorit. Dhe me sa duket regjisorët i kanë pak të dyja këto elemente tek unë. Unë vetë si aktor asnjëherë nuk e kam parë të ndarë gjendjen e brendshme nga gjendja e jashtme, sepse
normal, bukurosh dhe simpatik ka pas dhe do të ketë gjithmonë. Problemi është kush insiston në thellësinë e profesionit të aktorit. Normalisht tek të tillë profesionist nuk shteron propozimi i punës nga regjizorët. Nuk po të njoh fare sot. Do ta ngaqet një anë ty. Dëgjoj Jona, ne duhet të bisedojmë mirë. Ik. Ti flet sikur midis nesh gjithçka ka mbaruar. Hilda, një rast ideal. Kemi në dorë të lirojmë të paktën 10 shok. Shqipëria ka vetëm një rrugë, misin me Amerikë. Ju dini më mirë, por mos besimi më thyr. Ngjelet nga filmat e mirë me temën e luftës. Veroniku, personazhi im, është një personazh me një dyzim rrjedhoi dramaturgjike pak delikate. Tilda. Tilda. Le të marrojmë punë shpejt e shpejt me të bijën e Samiqa Fokut pastaj shko. Asnjëherë nuk mendova në episodet e para të personazhit që është një personazh i infiltruar që bën agentin, por përkundrazi hyja në sheshin e xhirimit me bindjen që jam një njeri i njësisë guerrile, i rezistencës që punon dhe lufton me gjithë energjitë e tij kundër fashizmit. Çfarë thua? Është një rast që nuk vjen. Nxjerrim 10 shok nga burg. Pjesa e dytë, si thua, e personazhit, mbas arratisjes, vetë sekuencat që do vinin më pas do ta krijonin këtë kontrastin midis dy fytyrësisë së këtij personazhi. Kjo kam përshtypjen që do vinte në mënyrë krejtësisht të pasforcuar, edhe për një arsye tjetër, sepse është pozitive, do të thoja, dhe ideja e regjisorit Dhamo nuk operoi me atë shtampën që ekzistonte në përgjithësi në vendosjen e këtyre personazheve negativ, ku një personazh spion apo i infiltruar dhe bën punën e dyfisht, në përgjithësi çohesh tek portreti i aktorësh që e lexonin të keqe. Përkundrazi, ai punoi me këtë kontrapunktin që këtë personazh ja dha një aktori që kishte një pamje në një portret të një deloshi simpatik. S'është e mundur. Unë për këtë i kam folur dhe Mihalit. Ti nuk e kupton pse të thjeshtë. Ti mund mos heshtë Silvi, kjo është e drejta jote. Unë nuk duhet të mbrojë atë që ka vjetur. Por duke shpallur këtë rrjedhje, pasojat me siguri do të bien edhe mbi mua. Kupton? Edhe mbi ty. Është një film që mbahet kryesisht në dy personazhe, bashkë me partneren Matilda Makoçin, është dashur me në krye regjisorit Pesanit krijohet një ngjizje, një unitet mendimi, provash, intensiteti që vërtet arrihesh në atë lloj nervi dhe energjie që kërkonte skena finale. Do të ta marrë shpirtin. Gjithçka tek e fundit tek ajo skenë shpalosesh, tek ajo skenë zbërtheheshin. Po të hap të derë, për të lënë të lirë ty, atëherë i kam hapur dhalin vetes. Unë pi se më pijet, edhe kam dëshirë t'ju mërzis, si që më mërzis t'ju të gjithë, përveç asti, vetëm a ija. Po ju atë nuk e doni, sepse a i nuk ju ngjan. A i nuk është hipokrit, që si ju! Ha! E thash me në fund! Nuk ju të rajtë tëtë! Në! Ty të parin, papa. Filmi hije që mbetën pas i regjizorit Ersat Mysliu për kohën kur është gjyruar dhe për problemet që trajton, është parë, me thënë drejtën, si rrallë filma shqiptar në shifër spektatorash. Kjo për arsyen e problematikave, abuzimeve që po ndjeheshin disi haptas në jetën e shqiptarëve. Unë grinda me shefin, bebe. Edhe i më thënë, më ndje madhë. Kaq. Personazhi i Benit u bë një personazh i disi dashur për spektatorit, padyshim personazh me vlerë në shifrën e roleve të mia, sepse tek ky personazh kam përshtypjen që shoqëria pa vetveten, pa njeriu që kërkon të shpërthej, të protestoj mbi atë diktatorin baba, po themi në thonjza. Karaktere imponuesi që po ndiheshin shpesh në shoqërinë dhe jetën shqiptarëve. Po çuditesh me mua apo jo? Shko po duhe që thuaj babajt? Pavarësisht se më kërkua ndoshta të isha dhe një pozicion tjetër të një figure tjetër, insistova për këtë figurë sepse aktorit her pasere i shërben nuhate, i shërben intuita për të shkuar drejt figurës që jep mundësi të përshfaqet më mirë nga ana interpretative. Çfarë tha Fredi, që janë bërë probleme? Asnjë nga ju nuk e njeh kënaqësinë dhe qenit problem. Padyshim që gjatë këtyre dekadave
është një lloj fenomeni, një lloj motivimi i brendshëm që ka qenë si bashkulltare në pranimin e ofertave që më janë ofruar, sepse realisht nuk jam nisur nga volumi, nga sasia e prezencës së rolit X në skenë apo në ekran, por nga struktura, nga ajo çka thot, nga mënyrën si e thot, nga mënyrën se për çfarë ngelet personazhi i tij në të tërën e veprës. Cushini. Alo, Cushini. Alo. Nëritani ishte një personazh i rrezikshëm për mendimin tim sepse kishte vërtet rrezik për të rënë në skematizëm, nga që përfaqëson njeriu i cili nuk bën kompromis me parimet profesionale. Atëherë kjo duhesh motivuar nga ana ime që si personazhi mos të gjante dogmatik. Nëpërmjet një lloji çkontraksioni psikofizik në mënyrën e plastikës, në mënyrën e ritmikës së personazhit. Deri sot agro mendoja se nuk më njihte ndonjë studente. Aq më shumë të mendoja se mund të kem tërhequr vëmendjen ndonjë studente simpatik. Jam një njerëz që komunikoj, që rri me kategori të ndryshme njerëzish, biletën në sferën e gazetarisë. Realisht kam pasur boll arsye për të pasur miq në këtë fushë, shok që dashje pa dashje, momente, veprime, reagime të këtyre lloj njerëzish që përbëjnë këtë fushë, kam pasur boll arsye të marr dhe një sy i vëmendshëm, një sy si thua, po themi vigilant i aktorit i merr dhe i bën pjesë të vetës, të personazhit që do të ketë, siç ishte në këtë rast roli i Neritanit. Nuk do të doja të ishit gazetar. Me aktorin Bujar Lakut bashkohesh në një film direkt në episode të rëndësishme, ballafaqëse për herë të parë. Po mund punosh në një gazetë dhe të mos ish gazetar. S'të kuptoj, si nuk je gazetar kur punon në gazetë? Pa fëllë të thash, mos më shtetaj fort e këderë. Mirja. Po nuk e mirë, ta thash njëherë, hapet veta jo derë. Po ecë më këtej, kur them. Pa dyshim që filmi i Flutura nga birën time është një film që i rezistoj kohës, sepse merret me kryesore, me thelbin e njerëzit. Tom Melgushi është një nga rolet padyshim më të dashura të mia. Është i dashur për mua, por besoj se është bërë një personazh simpatik dhe i këndshëm edhe për publikun. A do të keni ndonjë vend kur të ktheheni? Nuk ka fat më të madh për një aktor kur i vjen një karakter, i vjen një personazh në të cilën është i dëshiruar, është i kënaqur të luaj botën e dyzuar shpirtërore të tij. Ky dualitet është punuar në biseda të vazhdueshme me regjisorin Vladimir Prifti, detaj me detaj, duke i dhënë ngjyrë çdo fraze, çdo gesti, duke ju referuar edhe përvojave njerëzore të karaktereve të ngjashme për ta bërë sa më bindës dhe sa më të vërtetë. Për të qenë sinqert, të dy role nuk realizohen vetëm. Dhe ngjizja interpretative me partneren tim, me Luiza Giovanni, edhe ajo për mendimin tim në këtë film një nga rolet më të mira të karrierës së saj. Po pse dëshë të më lihet në stacione? Kujtova se ti do të pëlqente më mirë kështu. Prej 3 muajsh para se fillonin ngjyrimet me dy shoferë të parkut Laçi që ishin dhe persona shoferët e makinës, më është dashur të trajnohem, të merrem me ta, të rri me ta gjithë ditën e ditës, të haj, të pi me ta, duke parë çdo gest, hypje zbritje në makinë, mënyrën si merreshim me levet e makinës, me timonin, me kthesën, me të ndeturit, po themi, në formë kështu pis, i pa kujdesur në veshje, në mënyrën se si pinë cigare, në mënyrën se si e hajnë bukën, qoftë ato në duart gjysë të ndotura, janë shumë e shumë detaje të tilla, dhe sidomos për të arritur, për të asimiluar, për të mësuar realisht makinën, sepse në shumë e shumë episode dhe plane, më është dashur që makinës vetë Toma, pra personazhi, t'i japi, sepse nuk mund të gënjehet në film kur një makinë, si thua në atë anën teknike, një plan të pandërprerë, vjen me gjithë kamionin, stopon, frenon dhe del nga kabina. Tu dhe të duash të gënjesh, nuk gënjen dot. Pra Tomas
ti personazhi i duash patjetër kjo lloj përgatitje, kjo lloj marrëdhënie me objektin kryesor, me Saurelin. Ç'më pandeni mua ju zonjushe delikate? Kuririn e fshatit? Hajt, mos më çani kokën. Kam bindje që të ngelurit në memorien e shikusit, e spektatorit, të një fraze, të një fjale, të një gesti të hedhur, ngelet si pasoj kur dramaturgjikisht situata është e vërtet, është e sakt. A që kam qefë të Natale dhe sonde një gëj kyqër? Do të qashë? Do të qashë? Në momenti që kryot ky trinom, si thush dramaturgji, regji, aktrim, gjithmonë mbi boshin e të vërtetës, ka arsyen e plot, arsyen e logjishme që edhe fraza, edhe batuta të ngelet në një kohë të gjatë në mendje, në kujtesën e spektatorit. A e dini që në këtë shkollë kam bërë fillore? Vërtet? Vetëm se mos e kërkoni emrin tim nëpër regjistra se do të merrohen. Nga sa? Nga se? Nga notat. Mbas personazhit të Tomës, në gjysmën e dytë të vitit 88, xhirova me regjizorin Spartak Pecani filmin Treni 27/5. Ajo më tha se do të verifikonte diçka. Edhe ty të ka dhënë përpara një fare të leve. Këtë akt kontroll unë do ta ruaj. Do ta arshivoj si një punë të dobët që nuk duhet ta përpiloj as edhe një student i vitit të dytë të Fakultetit Ekonomik. Tani shko të kryesh veprimet për lejen e zakonshme. Besoj se nuk kemë gjë për të thënë. Një rol dhe ky në kuadrin e njeriu të profesionist, njeriu të ndershëm, por që me vete kishte edhe rrezikun e krijimit të një personazhi të një tipi pavese, patmeta. Ta njëherë më duket interesante, pa prejudikime. Mënyra si si sillet, e dashuria e hapur me sportistin. Ishte pra rreziku që unë të ndjehesha pak jashtë kohe me këtë rol, pasi ngjarjet në vend po rrëkullisheshin si thuash dita ditës dhe aktualiteti po merrte të tjera forma, ku personazhet negativ po ktheheshin në pozitiv dhe kundërta. Por kujtoj nga një bashkëpunim tepër i ngushtë me skenaristin e Gjati Tafa dhe regjisorin Pecani, me të cilin po xhiroja filmin e tretë në rol kryesor, them se u arrit që filmi të përcillte mesazhet njerëzore përmes roleve realisht bashkë edhe me kolegët aktor Eva Lika dhe Xhevdet Ferri. Vendosja e roleve nga Pecani në këtë treshe aktoriale them se i bëri mirë filmit. E kupton apo nuk e kupton se në qendrë jam? Unë e kuptoj. Po ti e kupton se ajo ka të drejtë? Këti personazhi i dhash disi pjesë element të karakterit tim, që këto të shkrijeshin organikisht dhe të bëheshin sa më të natyrshëm. Në dualizmin që e shoqëron personazhin me në lidhje me personazhin kryesor të femrës, të mos të dukesh si moral, të mos përcillesh si një diçka që ky drejtor po bën një diçka krejtësisht të çuditshme, por përkundërsi të vi si një vrasje ndërgjegje, si një gjykim i rrethanave me këtë punojse, po njëkohësisht edhe me mikun, me shokun e tij. Dhe tek e fundit të maj krahun në mënyrë të natyrshme pas forcës krahun e të drejtës, e të logjikshmes. Po ti ishe ti pozitën time, çfarë do bëj? Po këti. Vlerat interpretative të kun janë majtur të karikuara, të ndezura, për të mbajtë cilësi, jo për të vetë naqë, si të thuash me 5 apo 10 vitet e parë, dhe pastaj me ato fijet e padukshme që kujton se aktori i kryon një loj përgjumje, dhe aty fillon rëzimi, fillon ramje profesionale. Për kundrazi, unë kam përshtypjen që me kalimin e viteve rritet përgjësia, rritet ngarkesa e merakut për të krijuar diçka tjetër. Ushtarët e tu dezertuan, rëturuan, që do gjë ngatroj vartësin dhe jo pa qëllim. E thyrën urgjentisht, një punë ndyrë. Shumë familje kanë premtuar shpërblime. Generali Gjerman në filmin Kthimi i ushtrisë së vdekur të Dimitrit Anagnostit është një nga rolet pikante të Kadares. Njëkohësisht kam përshtypjen që është kënaqësi për çdo aktor ta luaj. Është një nga rolet vërtet veçantë në mozaikun e roleve të krimtaristime. Unë mundova të mos luaj butaforinë e një generali, por të jem konkret në dëshpërimin, si thuash, të lavdisë humbur të një generali tashmë në perëndim. Nuk ju duket general se të gjitha kafkat qeshin? Kolegët mi më të rinë se unë, ndoshta që në hapat e para këshin punu me Anagnosin, kurse unë popunoja mas minimalja 10 vitesh eksperiencë, po kjo nuk të ndryshon të asgjë me kënaqësinë për të pasur për të qenë në shëgjërimit me këtë emër
regjizorës kinemas shqiptare. Pamërësisht se është punu një situatë rarisht tepër të vështirë shëndetësore timen, Anagnosi u bëj vetëdijshëm për atë gjë dhe në hotelin e Vlorës jam mbajt si një inkubator. Nuk lëvizja nga dhoma, u shqesha aty dhe mbahesha gjithmonë në mbikëqyrjen e mjekëve dhe kur merresha shëgjërimit, merresha me makinë të veçantë, i mbërthyer me badanie, u mësova një tromboemboli pulmonare dhe gjatë gjithë kohës isha me një temperaturë sufebrile. Ajo lloj temperature binte edhe një lloj këputje fizike dhe ajo ndihet edhe në portretin e fiksuar tashmë në film, është një portret i tërhequr, i tharë, megjithëse jam munduar me maksimumin tim që asaj figure t'i bëhet shërbimi deri në fund, sigurisht edhe në një kujdesje të vazhdueshme të regjisorit. Ajo vjen çdo masdite. Rri atje në qoshet e tribunës edhe ndjek me sy të fejuarin në fush. Kam përshtypjen që ka ngelë një figurë simpatike dhe tek unë në mendimin tim ngelet një figurë vërtet shumë e vlefshme. Vjen dëshmërimi i vajzë. Ajo të ka kryo një shqetësim të bukur dhe nuk të rikje është dhëtë. Shikon të lagur të mërzitur. Shkon të takim dhe parë dhe ajo të thotë, po kjo është anormale. Kjo është e papesushme, është absurde. Nuk më prise kur më ndihin që t'ilë. Kisha përshtypjen se do të gjeja të utën këtu. Po, kam pirë, po jam krejtësisht në rregull. Të mos dëgjosh se çfarë thonë të tjerët. Do të thotë jetosh në mënyrë moderne. A? Shërbëj, kujdes. Shërbëj, mos merë. Që më kërkoj, shto nuk doja ta vrisja, për ishte detyru. Pak të në ti duhet më besosh. Për mua tani nuk kam asë gjërënësi. Duhet kërkojnë pa tjetër. Po desha të takoj para se të nda. Kisha nevoj që ti veta dhe gjohet vërtet. Vitet e pas në djetës, solën tema dhe personajët ri. I ti dhe skenarën e gjeditat për dhënusit më regjit Pecani, cili më ofroj rolin e Toni Morinës për të punuar bashk për të pesten herë. Mere, baj, si kujtim. Të është duke e të gjurë dhe të ndryshosh edhe mendimi për mua. Ndrimi sistemeve kryoj problemet ndryshme, diku papunësi, pasiguri, emigracion, përplasje mentalitetesh, si pasoj e shprëngulljeve të pakontroluara. To rrethana prodhojnë edhe karakteret veçanti. Ti dhe Toni në dukje në grupin e të forte, me armë brez, por edhe i ndjeshëm dhe fisnik. Sigurisht ishte të nduose për mua si aktor të luajë tipin e gangsterit me një koloristik marrëdhënësh. E këndshme, përplasëshim për herë të parë në shëgjërimi me Timo Flokon, përsëri me Evën. Gjyqet, gjyqet, zotë avokat, ke 10 vjetë që me përdredh me loj nenesh. Por tani duhet gjyqet, me bakranët, me dinatët, me qekrezët, me këtë jetë. Nëse duhet paguaj, më thuaj sa, nëse me duhet të bëj betë rene, më thuaj ku. Nëse me duhet të hejt një riqave, më thuaj ka, ku je? Edhe ky rol nuk ka qenë i lehtë, i kollajt për mua, sikundër të gjithë filmi për regjisorin. Po të kujtojmë absurdin e përmasave vërtet të çuditshme të vitit 97 në qytetin Gjirokastës, kur ne kemi xhiruar gjithë filmin. Janë rrethana situata nga më të çuditshmet, nga më të paparashikueshmet. Megjithatë, pati diku grupe njerëzish, ambiente të cilët edhe në atë çmenduri kolektive në cilë noton të qyteti, kishin dëshirën, mirësinë, njerëzdhikun për të ndihmuar këtë grup filmi, që në një lloj situate kaq të paimagjinueshme të mendohej se mund të prodhosh një film. Gëzuar. Do ta bëjmë të gjithë me nganjësi kjo. Do vlerësoja gjithashtu akoma edhe më tepër kamerën e hungarezit Tibor Knofler, apo kostumet e Durim Nezirit, muzikën e Aleksandr Peçit. Thuaj që e penduar. Që ke bërë gabim, do të falë.
Edhe ky film për isë vërtetës është gjëruar në Ardenis të Lushnjës, po thuaj se në të njëjtën atmosferë të idiosisë në 97-s, në të njëjtët rrethana, afërsisht si filmi Las Mesakos. Si thua, a do të në lesh këtu jashtë që të në lakë shiu? Unë kam vetur vetëm e të mënastirë. Imaginoni shkohesh në shesht të gjërimit, të shoqëruar nga një mikrobuz të forcave speciale, të gjithë të veshura me kapuç dhe me grykat e kalashit të nxjera në dritaret e mikrobuzit. Do të kujtoja nga ky shesh gjërimi marrëdhëniet e veçanta profesionale me aktoren polake Magdalena Wójcik, që pavarësisht se luanin bashkë në dy gjuhë të ndryshme, raporti i personazheve nuk u cënua as pak. Po kështu edhe me rusen Irina Njëzina, që gjironte film për herë të parë në Shqipërinë në 97-s. Alo? Dëgjoni ju lutem, ne jemi një grup i veçantë, very special, më thot miku im skocez që kam këtu pranë. Atëherë, unë jam aktore, buri me cilin bashketoj është afarist. Mirë atëherë, po ju presim. Në respekt të regjizorit Vladimir Prithi, me cilin kisha punuar dy kryer role, si ishte Toma në Flutur Gabinën Time dhe Alush Beon të Kdas Mesakos, pranova të shkojnë në këtë eksperiencë ndryshe, si që ishte edhe dokufikshe Butrinti. Do të që aktorit të dashurohet me personajin që në leximin e partë një skenari. Duket sikur ose i kryohet për shtypje imajji, sikur roli shkruar për të. Realisht kjo ndodhe me mua në leximin e partë të skenarit të Dimitër dhe Gjergj Gjuvanit. Pata kohë ta përpunoj gjatë edhe mirë personazhin, pasi u detyrova të jem gjatë në spital për arsye shëndetësore. Shërimin tim fizik imagjinoja me veten time në sheshin e gjirimit. Mbas një rehabilitimi të shpejt, u gjenda në set me kolegët e mi, me miqët e mi. Tek Harun Bonata, gjeta shumë element karakterit tim. Sigurisht edhe duke ju përshtatur dramaturgjisë, rrethanave të kohës. Abbiamo lasciato per domani. Do t'ja sillja vetë sapunin. Tek personazhi alternohesh alturizmi, një njeriu pa dogma dhe bindje politike dhe fetare, një njeriu që familja, pasuria dhe njerëzilleku flenë bashkë. Ky Harun, sa tregtar, sa pragmatist, rrezatonte një indiferencë totale klasore. Busqeshjen që do të mbyllte filmin. Ke ardhur ndonjëherë këtej? Dikur, e vogël. Filmi grek Omiros, Shqip Pengu, e merr nismën e skenarit nga një ngjarje e vërtetë që ndodhur në Greqi. Marja Peng dhe një autobuzi grek me udhëtar nga një emigrant shqiptar i keq trajtuar polici. Regjizori i filmit, Konstantinos Janaris, pati dëshirë të i pranoja një rol me 3-4 episode, një polic që merë dhe qonë në vëndin e ngjarjes nënën e Pengmarsit. Me dëshirën për qenë prezent në një set gjirimi grek, e pranova pjesëmarrjen në këtë prezencë modeste. Pa që dilje nga stacioni po atë natë, edhe i kësi ajtut. As njëri nuk llogarite, as vetë nënën tënde. Një eksperiencë dytë ishte edhe bashkëpunimi me regjizoren greke Angeliki Antoniu, që në filmin e saj Eduard trajtoi problemet e familjeve shqiptare emigrantë në Greqi. Në një rol më të plot, atë të babait të heroit të filmit, pata dhe vërtet kënaqësi nga puna me këtë regjizore. Dhe për mendimin tim, prodhoi një film vërtet me dinjitet. Klara thjesht po merret me specializimin e saj dhe kaq. Dhe është detyre ime që të ndimoj atë dhe cilin do tjetër nga mjekët e pavionit tim. Cili është sekreti? Sekreti im, si të thuesh, është vetëm një firmë. Falesh o Mehmet që po futem në
punë të brëndshme familjare, po ytë birë duhet të lërë atë piktur një orë më parë, se që duke di unë se qëfar mund të thuash, po unë po të them si mikë që të kam. Me që dhe i takoj me prezencë pune, edhe në prodhimin e kinemas në 10-vjeçarin, 80-90, ku realisht kinemaja, prodhimi i kinostudios shkoi në maksimumin e vetë, prodhoheshin 12-14 filma në vitë. Dhe njëkosisht jam ndër ata të paktit aktor që nuk kam arsye të ankohem edhe për prodhimin e kinemas 90-2015, ku jemi sot, sepse përsëri, ndoshta si rrallë kush, jam në prezencë në punë me gati, po themi, 14-15 filma. Në prodhime edhe shqiptare, në 5-6 vitet e para mas 90-s, po edhe në disa produksione me krijues italian, hungarez, polak, rus, francez, çek. Unë kuptoj këtë ndryshim. Nuk kam dëshirë dhe mendimin as të mbi vlerësoj prodhimin, mënyrën e të punuarit para 90-s, apo të mbi vlerësoj kineman dhe mënyrën e prodhimit të mas 90-s. E mira është të jepen arsyet e ndryshimit. Pse ndodhin fenomenet nga një kohë në një kohë tjetër. Kam përshtypjen që para 90-s po të marrim aspektin kryesor, skenarin, brumi që e strukturon filmin. Kemi të bëjmë me një mas shkrimtarësh, cilësor, të cilët u konvertuan me dëshirë në skenarist. Dhe si pasojë e kësaj, duke pas përvojën letrare, përvojën e penës, nga pasioni që shprehnin të kashi filmit, arritën dhe të prodhojnë skenar të cilët dramaturgjikisht e ndihmuan filmin. Dhe mas 90-s, përse përket këtij aspekti, skenarit, kam përshtypjen që një pjesë e këtyre skenaristëve, dikush u mor me politikë, u mor me biznes, dikush edhe u nda nga jeta, kjo gjeneratë u largua. E më pas, kam përshtypjen që kinemas të mas vitit 90 i mungoni çikë përvoja, dëshira për të qenë më profesional në hartimin e skenarit. Sikundër, sidomos mas viteve 2000, kam përshtypjen që siç po vinë gjenerata të reja regjizorësh, vjen një moment tashti që kërkohet një hop në cilësinë e regjizorës. Besoj me prodhimet e 5 viteve të fundit po ndihet që po vjen një gjeneratë më e re regjizorësh. Po ta kapim nga ana e teknologjisë. Filmat deri në 90-ën prodhoheshin me një teknologji vërtet që lënë për dyshuru. Vështirë se mund të shfaqesh jashtë, të merrte pjesë në për festivalet, konkurrente me dinjitete etj. E më pas, sidomos mbas vitit 96-7 këtej, kur fillon dhe bashkëprodhime me tuj, në këtë drejtim erdi një përmisim, por më tej duhet parë absolutisht edhe prodhimi teknologjik në raport me arsenalin që kërkon një shesh gjërimi. Që teknologjikisht filmi tjetë gjithmonë në një kuot të lartë që të pranohet me dinjitet në aktivitete konkuruse jashtë. Arsyeja tjetër është në qovë se para 90-s filmi prodhohesh me X financim që prodhon dhe X produkt, sepse ishte një produkt që shfaqesh brënda 28.000 km². Kinemaja mas 90-s kërkon sigurisht një produkt që do të konkurosh me kinemat botërore. Do s'do, edhe teknologjikisht duhet avancosh në situata të tilla që ti jesh digjitos për jashtë. Paralelisht duhet menduar dhe për financimin, për kultivimin e një gjenerate të re më serioze në të diturin e shkruarit të skenarit. Sigurisht edhe për në drejtim të shkollave të regjizurës, ata që dalin cilësisht mbi, duhet pa tjetër të shkojnë qoftë edhe një 2-vjeçar, të shkollohen në për shkolla më cilësore në Evropë, pse jo me më pak shpenzime në lindje, edhe nga raca aktorëve do kërkoje gjithmonë e më tepër avancim drejt loje më filmike, më realiste, më të sinqertë, më të brisht, thjesht më jetë, më të vërtetë. Janë paralelisht disa lloj kërkesash që normalisht kineman duhet ta hypin, e them me dëshëmërsinë më të madhe, duhet ta hypin në një hop tjetër, një cilësi tjetër, që të kemi arsye të jemi më prezent në festivale dinjitoze, në konkurrime dinjitoze, që të kemi mundësi vërtet realisht, jo me fjalë, jo me letra të bukura për të krahasuar dhe për të ndeshur me botën. Unë jam Ilo. Ilo Zoto. Trajneri i përfaqësuesës së çiklistëve shqiptar që do të marrin pjesë për një garë në Francë. Filmi Lindje Perëndim Lindje është një komedi dramatike që përshkruan atë çka përjetuam të gjithë ne që realizuam të film.
ishte një bashkëpunim i dytë me regjisorin Giovanni që tashmë i kishim të gjitha mundësit në sheshtë e gjirimit për të marrë vesh ndoshta dhe vetë më sy. Ilo, një trajner ciklizmi, ku shqiptarët braktisnin Shqiprin për një jetë më të mirë, a i merë vendimin për të këthyrë në dhe. Jo për patriotizm, por thjesht për të këthyrë në shpinë e ti. Êshtë ai. A i të shmandur i që i vërtit e shpisë. Të të vrasë mutin, të të vrasë me dorën time. Po toli të rgomë edhe në burkë. Po një ditë do të dalë, dhe ato tjallë që ushtirë si anë që do të vrasë. Unë një vajzë kisha dhe për të kam për të shkryjë qësë shka kam. E siguri, atë në atë e kanë gatruar në një tjetër. Ke kruan kush me mua, sepse po nuk e gjetë ti. Do t'a gjeve edhe do t'a vrasë. Ada Andreu. Hmm? My parents died a long time ago. I have a wife, son. I had a daughter. She died 5 years ago. She was beautiful. She had her mother's eyes. I can't remember their faces anymore. Për të shtatën herë bashkohem në shesh gjirimit me regjisorin Spartak Pecani në filmin Ada, në pozicionin e rolit kryesor të komisarit policisë. I dhe armën, Kela. Plumbi tjetër do të çojnë ferr. Ul armën poshtë. Nishte në vitit e Odragie. Daj mi pushku, piq këtë ti mater. Knejësit s'ka se si mos të evidentohen me anën e konkurimit të kësaj pune, si që janë festivalet e filmit. Dhe vlerësimet janë marë nga rolet përkatëse në këto festivale janë disa, duke filluar nga dy medaljonet në festivalet e pesta dhe të gjashta me filmat Shokut dhe Dy emrin tënd. E më pas kupa e parë që është marrë me Hije që mbetën pas, kupa e dytë me filmin Flutura nga birën time, e treta me filmin Dasma e Sakos, dhe kupa e katërt është marrë pak vite përpara me filmin I dashur mik në rolin e Harun Bonatës. Çmimin për rolin protagonist më të mirë i jepet aktorit Ndriçim Xhepa. Njëkohësisht një vlerësim special po për interpretim në Tirana Film Festival në rolin e Ilos tek Linde Perëndim Linde. Të mbyllja me një adresim të kësaj kupe të katërt do t'ja dedikoja djalit tim që ka lindur para 3 javësh. Djalit tim i cili quhet Martin. Gjitha këto janë konkludime të një pune, të një lodhje, të përbashkët midis meje si aktor dhe këtyre kolegëve regjisorë ku hyn Gjergj Gjuvani, Vladimir Prifti, Esat Mysliu, e më pas Ibrahim Muçë, Kristeç Mitro, Spartak Pecani me cilën kam 7 produksione, 7 punë të përbashkëta. Do të vazhdoja me kënaqësinë me Çashkun që dha mundësinë e rrjedhjes së roleve të mëvonshme me Kthimin e Ushtrisë së Dekur me Ana Gnostin. E një mori regjisorësh, fati dhe puna ka treguar që impenjimi im, respekti I tyre në mënyrë të vazhdueshme më kanë bërë që oferta dhe puna në film kinema në sheshin xhirimit mos të mungoj në rrjedhën e 35 viteve. Është një odise e tërë kënaqësie në përmjet ajrit direkt të spektatorit me opinione, përshtypje, urimesh në përmjet, si që po flasim kërësish për kineman këtu, të 36-7 filmave prezencë, simpatish, të shprehura, është profesion që ka magjinë me vete, ka kënaqësin që ta jep. Për pos, një lodhje, një sakrifice, do thoja deri në shkatrim her pasere të pa fundme. Përsa I përket pasaj se sa është shpërblyer ky profesion,
në kushtet e këtij vendi, s'ka se si të gënjej, mos të jemi sinqert, them që ky është një profesion që përveç marrjes kënaqësisë shpirtërore, mënyrën se si është kultivuar, se si është zhvilluar, se si është trajtuar në këtë vend, qoftë para 90-s, qoftë tash pas 90-s, jo pak po një çerek shekulli, tu pastaj dalim në deficienca, në mos vlerësim, mos respekt, mos vëmendje të pafundme. Megjithatë, dhe vitet që kam më pas, nuk ka se si të mos pretendoj që të merrem përsëri me dëshirë me këtë profesion, në pritje të një roli cilësor, të një figure të pabër, të patrajtuar, të paprekur, me një gamë ndjesish, problematike, emocionale, potente, që ti realisht kërkosh të bësh një gjë të re, ku profesionalisht të rritesh. Këtë vimësi punë 35 vjeçare do ta krahasoja me që kam kaluar një herë problem, si thua, kardiak me një EKG, me ulje dhe zbritje të veta. Dhe rëndësi sigurisht ka që të mos jetë vizë drejt. Sepse në qofë se do t'ishte vizë drejt, i bie që të kesh dek me kohë. Të ardhmen do ta shikoja me të papriturat e pafundme që bie optimizmi i çuditshëm në këtë vend.